Pemët e vogla dekorative të mbjellën në shëtitorën bërgjetare të Durrësit, ka njësër zëvënsohën me pemët të tjera më të mëdha dhe më të përshtashme me klimën bërgjetare. Pre disa ditë është tashmë punojnë se nërmarës shërbimit komunal të bashkisë të Durrësit, janë duke punuar në shëtitorën bërgjetare në afërsi të surrileve. Fillimisht është bërë shkulje pishave të vogla dhe më pas ka filluar zëvëndësimi tyre me pisha më të mëdha, që janë disa metra të larta. Ndërhyrja është bërë për ta kthyer këtë pjesë shëtitorës në një zonë sa më atraktive dhe të gjelbëruar, me qëllim që t'i shërbejë sa më mirë si qytetarëve vendos që duan të kalojnë orët të mbrëmjes ashtu dhe vizitorëve të huaj. Revitalizimi i shëtitorës bregjetare të Durrësit është një projekt i cili vjen të zbatohet pjesë-pjesë me ndërhyrje her pas hereshme. Por shpesh ndërhyrje të tilla realizohen duke mos marrë parasysh kushtet atmosferike. Mbjellja e pishave të vogla ka rezultuar pas suksesshme, pasi ato nuk i bëjnë të ballë lagështirës së bregdetit. Tani në vend të tyre janë duke mbjell pemë më të mëdha, por që në fakt përbëjnë një shpenzim shtesë. Në këtë segment të ri të shëtitorës bregdetare, këtë sezon veror, u zhvilluan dhe mjaft aktivitete masive kulturore dhe rregtuese, duke shndruar një lloj pike takimi për shumë njerëz gjatë xhirës së mbrëmjes. Tani pishat e larta do të ofrojnë një mjedis sa më të pëlqyeshëm, pavarësisht se u desh ato të mbilleshin për së dyti.